a, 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 Mëre jam Po, ku kam mirë ty me ta bo çdo javë, kaj? Qështu po më thojnë edhe këta robt e shpisë. Edhe hjek këta me kilogram. Një muj ditë ti me shku, rregullisht, qështu darsma, bësh shllang, tha ma ne kjene. Veç, veç deshta, deshta, e ke pa Mirtonin, dronin prej tavolinës, krejt menojshin Atë helikopterin e helikopterin, po. E, fshifsha më. Krejt salën. Thojsha, kush ka ardhë? Ai po, ky po thot Mirtoni, on ke mish. A në realitet, A mendo që me ditë Mirtonin, po me sy se kam, se po se përcjell sa helikopterin, edhe i dilsha kështu përpara. Tu ja po për ha. Shkina qef në kamera kështu. Tash e tutje, ndron ka me qita i fotografinë e vetë, kur të shihni ato, shihni edhe Mirtonin. Në realitet, gjithmonë. Edhe komplet stafin. Krejt. Gjithë stafin. Faleminderit Odeoni, keni qenë tamam Odeon edhe aty. Bravo. Po, sidomos edhe artistët të mëdhaj, Ilirin e Shkurtën e Shyhretën e Vjollcën e Benin e Bajramin e Gramosin e Bajram, Bajram, djallë. E të gjithë që na Adnanin e Teutën e krejt. Po, Adnanin e Teutën e shumë faleminderit. Edhe, tani si kalove këto ditë? A dhe Lorën? Lorën, Lorën për këtë javë, për nga me i thonë Lora. Qyre Lorë, tash seriozisht. Në këtë javë kon tezja kjo. Pa ty, pa teze aty. S'po bajke. Ja, shyqyr që e konë, shyqyr që të kena. Po. Bash, të lumtë na. Mëre, mëre kena i mlene që aty dasëm, vjen njeri mu knaq. Kthena në shpi, pushoj atë natë knaqna, lë, çka më ka knaq? Ha? Nesmen, po ti e din, çka si bo vakia dikujt, bo vakia mu. Shile kom harru ato, nona vakive, hajt javën tjetër. S'ka lidhje, ojna e. Met mu si re me këqy dhe të qova në shpi, hëtëra, hëtëra, Rëng e dang. Rëng e dang e këse, këse, këse. Të në konë kur telefoni, kërk më tre madhe. O, thash Gëzimi jemi, a pe din ajo që ju konë bodyguard i Titës? Ha, Që ajo, Titës e konë. Ka pas mushki kata, dhe në Dhe me kështu pa jo dhe fëmi që ashu i ka rritë këtë fëmi A po, a? Karate, boks dhe që si farë. Nejse po thirë, tha. Kom të matrasha se të vokrit e kështu me radhë, Po, krejt. A që jam të ta përzi sonte, haj fol. Jo ti pe përzim, po unë pe di ku po thue. Po se qashtu, një Kur, po thot, a jenë aty, thash, po qysh s'jo më Gëzim, më i lumturi. Thash edhe mos me konë, thash unë për ty vi e pjelli, thash, venin, veç apo vjen. Në ven, tha, erdha, tha, thash, ti mu, thash, veç qefin ma bën, po tha, e kom një lutje, mos i thirr, tha, tjerat. Oho, thash, pse mëri? Kom me fol, tha, diçka, tha, veç me ty. Në katër sy. Po, thash, hajde, hajde, likof, thash, bani veç vetë, kom qëllu në shpi. Erdha, tha me njëherë, tu qova unë si shpejt e shpejt, të shti mishin me, me pjek, specat, kajmakin, po goqe, krejt i kryva e shtrova dhe veç me pres. Kur erdh, po the për qasën i me mati së konë. E te ula drejt e në sofër. E tu kesh kur po thë tha, a e konë ta në Strumica? Thash, pse mëre në Strumicë? Ja s'jom konë, pse? Po tha specat. Thash, çka specat? Po tha specat Strumicë, tha 2 kila, 2 euro tha kila në Prishtinë, tha 8 euro kila, tha plus pa mish e pa oriz. Thash, ja, për i tha. Edhe tu fol që ashtu të keshim, kur ja nisi pak mu bo serios, thash, ha motër, qa ki fol, thash, qelo që të të kesit. Ty be tha qika, tha si ka punë të kur qysh me burrin. Thash, Allah hile, thash, lej, po qa, qa po mirë është, thash, me dy budall, Allah hile. Jo, tha, këtë herë, tha, e kanë seriozisht. Hajt më tha se apet pajton. Jo, jo, tha, seriozisht, tha, e kanë këtë herë. Do i motër, thash, ata edhe dy herë, ma herët e kanë pas seriozisht. Jo, tha, kur, pse, tha, kur, tha, se kanë pas seriozisht. Mëre, thash, dy herë tu ka do qika, thash, e u pajtu. Tha, jo, tha, mu s'po më kujto, tha, që u do. Thash herën e parë tu ka do kur i ka thonë burri çfarë burri je ti që s'po më çon në deti. Po. Ai ka thonë unë jam burri jot, tha nuk jam agjenci turistike. O do. Edhe herën e dytë ai tu e dash djali shumë i ka thonë zemër, edhe kur po bi me flejt, sa herë që të bi me flejt, edhe që të kom ngat, unë apet menoj për ty. Ai i ka thonë, Valla zemër unë sa herë që të bi me flejt e shti telefonin me mush. Ja, ja, tha, ja, tha, këtë herë kanë seriozisht. Allahila diçka, mos u merr tash me dy budall. Tash që prishin e pajton kur kanë qef. Ka tash bota edhe sene tjera ma të këqija se dy budall. Tash o, Naim, thash, asoj ty i kallzu. Merre me men mu kujtu, qaty të fol me to mu kujtu, si sot në babësht muhaxherve. Ha? Kur pat ardhë ajo kulçidra fluturuse. Po? Po e tu pat nala të tu pat shtren Detelin me pushu. E pse i kon atje? Nga bre ti, Ha? u shtren Detelin me pushu. E tu e marrë formën herë të kingjit, e herë të leprit, me atë qafë si tigër të trashë. Edhe veç më qërke. Tash e dikur, tash edhe policia u patën vonu shumë, e tu qu me fluturu. E tu fluturu të ka qu kryt edhe bishtin në formë të dy zemra. Edhe ngjyrën e pat ndru, pat bërë i bardh, i vizlushëm. Thash ajo keq se tre katune budallu patën bo s'dishin që... Jo këtu këves! Po dhe? Tha, ja, ja, tha, një me, tha, e kanë seriozisht. Allah i lë, thash, më së mladh se çiftet të sodit, si kikirikat, pak mi prek dahen. E. Ja, ja, tha. Që ka ka por. Po dhe? Si ti prek dahen kikirikat, a i ki po? A, bukur kjo. Qashtu edhe çiftet. Hajt bre, thash, kallëzëm për çka janë do këtë herë. Tha, po, tha, janë do, ti pi një, tha, fmit e mi. Tha, po menojnë, tha që, qysh te nana edhe te burri, ja, thash, ka dalë që te burri janë, thash, do sene. Jo, po tha, jo, po menon që qështu, veç pak, thash. Gruja i ka dy detyra shumë të rëndësishme. Mik, që tash ki mu pajtu me mu garant. Hajde, të shohim. Një, me qetësu burrin kur është me nerva. Dy, me ja bo nervat kur është i qetë. Ja nisë ajo, kesh e kesh, kesh e koj. O, bre, thash se më kupe mo kallëzën, tash për çka jo ndo. Mihrija, nive qatë parën. Po. Ose nga qatë dytën. Unë jom tregu e mençme në këtë aspekt. Po, po. pra, kur tha, jo ndo, tha se i ka thonë, ai burri vet, a përleshemi në shtrat. A përleshemi? A përleshemi? Pa, po shumë mirë, mori, thash, si po të djali mi provu stilet e reja, sene. Uq. O, qa jeta, jo se ka kuptu. Po se ka kuptu. Ta përleshemi në shtrat, ajo e ka këqy, e ka boani, si jonë shku në shtrat, t'ja rros boks ajo burrit knockout e A ka lyp a përleshemi aj? Po dhe? Na im kujdes me kërkesa. Edhe do. Thash i ti motra e me, thash ngëm. Shko thash pajtoj. A ja përleshemi, kjo ka bo përlesh. Po dhe, ka bo përlesh. Thash, shko pajtoj. Thash, qoj, thash te psihiatri, nashta i bjen, thash në veti dytë. Po thash, para se mi bu këtu, thash fol me qikën tane. Edhe, thuj, dada hyre ka një dost, që thot, kur kom pytë vetën, Ku qëndron sekreti i suksesit në jetë, e kam gjetë në dhomë teme. Yes. Të jesh i ftohtë, tha frigoriferi. Syno lart, tha tavani. Shiko botën, tha dritarja. Bëhu i fortë, tha dera. Trokit fort që të gjesh synimin, prap tha dera. Reflekto para se të veprosh, Tha pasqyrja, koha është e shtrejtë, tha ora. Ulu n'dy gjuj dhe lutju Zotit, tha dyshemeja. Këto fjalë janë Agron Llakës. Ah!